Zëvendës kryeministri për çështjet ekonomike Fatmir Bytyqi beson se vendi do t'i rikthehet normave normale të inflacionit në vitin e ardhshëm. Pavarësisht se siç thot ai, do të jetë një vit rikuperimi nga të gjitha problemet ekonomike që kanë ndodhur ose tashmë po ndodhin që nga viti 2020. Të dhënat e fundit tregojnë se tendenca dhe trendi ulës së inflacionit po na shpihen tashmë atje ku ishim. Presim që viti i ardhshëm të jetë në nivel 2 deri në 2.5% të inflacionit dhe në të njëjtën rritje të jetë edhe bruto prodhimi vendor vjetor. Që deklaroi se pavarësisht se vitin ardhshëm kemi dy cikle zgjedhore, zgjedhje presidenciale dhe parlamentare, duhet bërë gjithçka që ato të mos kenë ndikim negativ në ekonomi. Mendoj si muaj që kemi në dispozicion duhet i shfrytëzojmë shkatësi dhe të mos kemi ndikim negativ në ekonomi dhe në këtë mënyrë ta kthejmë jetën reale të qytetarëve në normat reale të rritjes. Të dhënat zyrtare tregojnë se inflacioni total tani është një shifror pasi arriti në 19.8% në tetor të vitit 2022.